Inflacioni në Eurozonë ka prekur një tjetër rekord në muajin gusht duke arritur në nivelin 9.1% sipas të dhënave të publikuara nga Eurostat. Rritja e fortë e çmimeve të energjisë dhe prodhimeve ushqimore i kanë dhënë shtysën më të fortë inflacionit, që ndoshta po i drejtohet një niveli dyshifror. Indeksi i çmimeve të konsumit në 19 vende që përdorin euron është rritur me 0.6% në bazë mujore dhe në 9.1% në bazë vjetore, niveli më i lartë që nga krijimi i euros në vitin 1999. Në vlerësimin e shpejtë në fund të gushtit, Eurostat parashikon një variacion mujor për 0.5%, shifra vjetore për 9.1% nuk është rishikuar. Eurostat tha se 3.95% i ndryshimit nga viti në vit vjen nga rritja e kostove të energjisë, të cilat janë rritur për shkak të pushtimit rus të Ukrainës dhe 2.25% nga ushqimi, alkooli dhe duhani. Por edhe duke përjashtuar paqëndrueshmërinë e energjisë dhe të ushqimeve të papërpunuara, duke ndjekur shifrën që Banka Qendrore Europiane e quan inflacion bazë, çmimet u rritën me 5.5% krahasuar me vitin e kaluar, nga 5.1% në korrik. Mallrat industriale ishin 5.1% më të shtreta se 12 muaj më parë, ndërsa çmimet e shërbimeve u rritën me 3.8%. Banka Qendrore Europiane, objektivi përgjithshëm i inflacionit, të së cilës është 2%, javën e kaluar rriti normat bazë të interesit me 75 pikë bazë dhe premtoi rritje të mëtejshme, duke i dhënë përparësi luftës kundër inflacionit, pavarësisht nga rreziqet e një dimri të karakterizuar nga recesioni dhe racionimi gazit.